e mos bë me mohuesit. Ai djali tha: Un do të ngjitem në një kodër që do të më mbroj nga uji vërshimi. Tha: Nuk ka sot mbrojtës prej dënimit të Allahut, posa atë që ai e ka mëshiruar. Vala hyri mes tyre të dyve e ai djali u mbyt në ujë. E ju pa thënë, oj tokë përbije ujnë tëndë dhe o qjedh, ndërpreje shiun, uj u tërhoq, urdhëri u zbatua dhe ajo anija undal në kodrën gjudi e u tha, i shkatruar qoft populli mizor. Nuhu e luti zotin e vetë duke thënë, o zoti im, djali im është i familje sime, e premtimi ytë është i sakt, dërsa ti je më i drejti i të drejtëve. Zoti tha, o nuh, a i, djali, nuk ishte nga familja jote për të cilën të premtua se do t'i shpëtoj. A i ishte punë keqë, e ti mos më kërko mua atë që nuk e di, unë të këshëlloj që të mos bëhesh nga i njërantët. Nuhu tha, Zoti im unë bështetem në mbrojtjen tënde, që të mos kërkoj pre teje atë që nuk kam njohuri, e në qoftë se nuk më falë mua dhe nuk më dëshiron ti, do të jemi humbur. I u patë thënë, o nuk, zbarko, qofsh shpëtuar nga ana jonë me begati për ty, e një popull tjetër do t'i mundsojmë për jetime e pastaj do t'i godas dënimi dhemshëm nga ana jonë. Këto janë disa rëfime të panjohura për ty, që po t'i shpadhin ty, e që para këti, kuranit, nuk i ke ditur as ti as popodhe jytë. Pra të jeshi durueshëm se përfundimi i lavdishëm është për të devotë Edhe tek populli adi dërguam nga mesit tyre hudin që thaë, o populli im, ju nuk keni zot tjetër pos ju vetëm po utoni me trëlime. O populli im, unë për këtë nuk kërkoj për ju ndo një shpërblim. Shpërblimi im është vetëm për ati që më kërjoj, a nuk kuptoni. O populli im, kërkoni falje për zotit tuaj dhe këthenju ati, a i ju lëshon shi me bollëk, dhe fuqisë suaj i shton fuqi, e mos refuzoni e të bëhen një mëkatar. Ata than, o oh hud, ti nuk në asole ndonjë argument, e ne nuk i braktisim zotat tan për fjallën tënde, dhe ne nuk të besojmë ty. Ne nuk themi tjetër vetëm se dikush prej zotave tan të ka goditur me qmendje. A i tha, unë dëshmitare kam Allahun, e ju dëshmoni se unë jam lërgë nga jo që ka ju i shoqëroni. Lërgë adhurimit, pos ti, ju pra të gjithë përpichu një kundër meje e mos më jep një afat. Unë ju kam bështetur Allahut, Zotit tim dhe Zotit tuaj, pse a i nuk ka asë një nga gjadhesat e që a i të mos e ketë në sundim, vërtet, Zotit im është i drejtë nëse kundërshtoni, unë ju kumtoa atë me të cilin jam dërguar të ju. Zoti im do t'ju zëvencoj me një popull tjetër, a nuk mund t'i bëni kurfar dëmi. Vërtet, Zoti im është për cjeles i gjdo sendi. E kur arriti vendimi ynë për dënim, ne me mëshiren ton e shpëtuam hudin, e bashkë me të edhe ata që kishën besuar i shpëtuan prej dënimit të rënd. E ato ishin gjurmë të gënjeshtrave të fisit, adët që mohuan argumentet e zotit të tyre, kundështuan të dërguarin e ti, shkuan pas urdhrit të shdo krye larti kundështar. Ata u përcolën me malkim se në këtë bot ashtu edhe në ditën e gjukimit. të dihet, adët muhuan zotin e tyre qoft i shkatruar adi, populli i hudit. Edhe te, populli themud, e patëm njërin për tyre, salihun, a i u tha, o popull im, adhëroni Allahun, ju nuk keni zot tjetër posti, a i se pari ju kryoj nga dheu dhe ju bëri banuës të ti, andaj kërkoni falje për ti dhe shprejhni pendim të a i s'ka dyshim, Zoti im është afër me mëshirë, ai përgjigjet lutjeve. Ata than, o sali, ti ishe shpres jona para kësaj, si mund të ndalosh të adhurojmë atë që adhruan prinderit tanë. Vërtet, ne jemi shumë të dyshimt e në dilem në atë që në thëret ti. O populli im, më tregoni ju nëse un jam i bazuar në argument të qartë nga zoti im, dhe a i të më këtë dhenë mua më shirë gradën pejgamber ga ana e ti. kush dhe të më mbroj mua nga Allahu nëse un kundrështoj atë? Ju nuk më shtoni tjetër vetëm humbje. O populli im, kjo është devja e Allahut për ju është një argument. Lëni e pra, të ushqet në tokën Allahut e mos e prekni me ndonjë të keqe e të ju godas me një herdënimi. E me gjitha të, ata e therën atë, e a i, salihu, ju tha, përjetoni në vendin tuaj tri dit, kjo është caktim jo i rejshëm. E kur erdi vendimi ynë për dënim, ne e shpëtuam salihun nga poshtërimi i asaj dite e bashkë me të edhe ata që besuan. Zoti yt është ai i fuqishëm nga dhënësi. Ndërsa ata që bën zullum i kapi në ditën e katërt krisma me gëdhin kufoma të ngrira në vendin e tyre. Gëdhin, si kur të mos kishin qenë fare në të, kuptoni e pra, populli, themud, e mohoi Zotin e vet, mallkimin qoft kundër Themudit. Edhe Ibrahimit i patën ardhur të dërguarit, engjit, tanë me myshde dhe i thanë, Selam, a ju përgjeq, gjithë një pa që selam, dhe nuk vonoj të ju një visht të pjekur të fërguar në gurë. Kur pa se duart e tyre nuk shtrien ka haji, vishë, i u dukën të pazakonshme dhe ndjehu prej tyre një farfrike. Ata i than, mos u frikëso, ne jemi të dërguar të populli i lutit. E gruaja, sare, e ti, Ibrahimit, rinë në këmbë dhe qeshi, e ne e përgëzuam atë me Isakun, e pas Isakut Jakubin. Ajo tha, e mjera unë, si do të lindë unë kur jam i vjetruar, kurse ky buri im është i shtyër me mosh, vërtet, kjo është të e qudishme. Ata i thanë, si mos po quditesh me caktimin e Zotit, më shira Allahut dhe bekimi ti qof me ju o familje e shtëpis se Ibrahimit. Vërtet, a i është merituas për falendrim është bamires i madhë. Pasit që Ibrahimit i kaloi frika dhe i erdi mjëzdeja a i nisi dialog me të dërguarit tanë rrët popullit të lutit. Vërtet, Ibrahimi ishte shumë i butë, shumë i dhemshëm dhe i këthueshëm. Engjit i thanë, o Ibrahim, lëre këtë dialog, urdhër i zotit tënë tashme ka zbritur, s'ka tjetër, ata do të përjetojnë dënim të pashmangshëm. E kur të dërguarit tanë i erdhen lutit a ju ke qësua për ta dhe unë ngushtua rënd me ardhin e tyre e tha, kjo është ditë e vështirë. Dhe populli ti, që më parë bënin punë të turpshme, erdi me ngutit e aji, të luti, e aji tha, o populli im, që këto biat e mia, krate ati vendi, janë më të pastra për ju, kini e fri për Allahun e mos më të përoni me musafiret e mi, a nuk kanë dërju ndonjë një njerit të menqur e të ju ndaloj nga e keqja. Ata thanë, po ti e ke ditur se ne nuk kemi kurfar lakmije në biat tua, ti e di me sëguri se që atë dëshërojmë ne. A i tha, ah si kur të kisha fuqi kunder jush, kjo jus zbrabs, ose të kisha mbështetje në ndonjë përkrahje të fisit të fort, do t'imbroja mjusafiret e mi. Engjit, than, o lut, ne jemi të dërguarit e zotit tëndë, ata, po për dhe jytë, nuk kam për tu afruar të ti, E ti ka fundi i natës ullëto me familjen tënde dhe asë kush për jush të mos vështrojmë mbrapa. Familja do të shpëtoj. Po zgrua sate, ajo do tjetë e goditur me qka do të goditën edhe ata. A fati i tyre është mëngjesi, a nuk është mëngjesi afer.